Problemet në zonën e Ishkonetës nuk kanë të sosur. Prej vitesh që nga periudha kur këto familje janë shpërngulur këtu, veç shqetësimeve të shumta, një problem madhor mbetet infrastruktura. Çdo ditë këta qytetarë të ardhur nga zonat veriore të vendit ecin me zbaltës në dimër dhe pluhurit në ver. Kryetari I shoqatës Jeta e Re, Nikol Prenga, shprehet për televizionin Adrianet se dhe ato rrugë të cilat kanë filluar të shtrohen për para fushatës elektorale janë jashtë të gjitha kushteve teknike. Po ne na shqetëson ajo që cilësia e dobi, jo me parametra. Jo me parametra të ndërtimit rrugëve. Ne shohim që ndërtohet rrugë dhe në prishme në një viti, edhe kjo në fatkesi. Vrej që hidhët e asfalt në bjargjil. Vrej donë që lane e shtypin aty dhe nuk bat asiloj si pas parametrave të caktora të ndërtimit teknik një rrugë. Me gore, me shtypje të atyre, gore të mdheje, pasaj parametrat që na 5 në 10 që na 1 derin 5 të sistemit argjilit për të shtypë që me qëllim që mos të lëvizës ma rruga, pasaj të hidhët asfalti. Gjithashtu, prej nga shprehet se abuzime me këto tender apo bëhen edhe në shtrimin e tubacioneve të ujërave të zeza. Sipas tij, vendosja e tubave jashtë standardeve që kërkojnë këto rrugë do të shkaktojnë përmbytje të herpashershme. Këto pasoja po vijojnë, ne po shohim që në shkolla që Malmici, që në stacionin e trenit, që në lagja 16 po mbyten në ujë. Me një procesion ndërtimi me tuba 200. I këtill po vazhdon edhe këtu, ku janë me mbi 60.000 banorë. Me tuba 200, të thot të përmysh, jo të shirosh netën, të gjithetarit I shirosh, po të thot të ati varra shkënë ujë, në esër se do përmytët, në momentin më të parë që të bëjnë shkëji, me tuba 200.